është Skype ky, është Skype. Përshëndetje. Përshëndetje, ju jeni? Më fal, ju më përmendni emrin mua. Unë ju marr në Skype dhe ju më thoni kush jam unë? Më falni, ishit ju që na morët ne. Po, sepse ju më përmendët mua. Kur të përmendëm? Më falni, a that Firo? Po. Po. Unë jam Firo Lëngu, ministri i mbrojtjes. A, gëzohemi, nuk ka qenë e qëllim, thjesht po flisnim për ecurinë e vendit. Atëherë, më lejoni të bëj një pasqyrë të qartë të ecurisë së vendit ton, duke qenë se jam ministër i zgjedhur nga populli. Jo, më falni, zoti ministër, juve nuk ju ka zgjedhur populli, ju ka zgjedhur KM-ja, ai. Po pse ai çfarë është? Ai është dhe popull, ai është dhe lider suprem votror, ai është dhe kryeministër, është dhe president, është dhe udhëheqës shpirtëror, ai është gjithçka. Po po, edhe patate, edhe purë, edhe mish, për letës, të lutem. Lutem, mos më ndërprisni. Me thënë të drejtën, ne po bënim emision, ju na ndërpret, po. Atëherë, më lejoni t'ju bëj një pasqyrë të pastër se si është gjendja në Shqipëri. Shqipëria nuk ka qenë kur më mirë se kaq. Kanë qenë është në një momentum jashtëzakonisht shumë të mirë. Për çfarë? Për gjithçka. Për shembull, zoti ministër? Unë kam shumë vlerësim për ju të dy. Faleminderit. Prit, se s'ka mbaruar. Unë kam shumë vlerësim për ju të dy, si një nga arritjet më të mëdha të qeverisë Rama. E para është gënjeshtër e madhe kjo, dhe ishe shumë, shumë e shëmtuar se është gënjeshtra më e madhe që ke thënë tashi. Ka një VKM që lejon këtë. Po zjarët që deshe dojë në Shqipërin lartë e poshtë këtë verë, sukses jam? Atëre, falë shiu të qeverisë Rama, të gjithë shirat u shuan në shkator. Edhe këtë se kisha dëgjuar, rrojta ta jetoja edhe këtë shiu i qeverisë Rama. Ka një shi të ndryshëm, më nuk ka zi për qeshur. E keni vënëre që nuk ka më përmbytje? Kjo sepse ka një VKM që lejon që kryeministri Rama të ketë kontrol mbi shiun, mbi erën, mbi breshërin dhe mbi borën. Po mirë, do më thënë, kur bie breshër dhe prish gjithë të mbjellat, është faj kryeministri të bie? Jo, aty është faj i opozitës. A, më falni zoti ministër, nuk e dia e keni vënë re, po ka një detaj të vogël. Mbrapa jush po digjet, keni zjarr më nga mbrapa. Të falenderoj që e shtrove petën e kësaj pyetje. Në fakt, ai është një zjarr i cili është i komanduar nga ne në një zonë të mbrojtur, pikërisht për të kuptuar sa kohë i duhet një zjarri për të djegur një zonë të mbrojtur. Më pëlqen shumë qetësia juaj, po nuk ishte diçka tjetër përveç zonës së mbrojtur për të matur sa shpejt diqet? Ka një VKM që e lejon këtë. O zoti ministër, tani ne kemi kuptuar që për qeverinë tuaj një zonë e mbrojtur do të thotë zonë pazari, ku mund bëhet pazar, sepse vetmet zona të mbrojtura sot në Shqipëri janë Emiratet e Bashkuara të Surrelit edhe Kryegjyshata Bektashiane. Po tani çka kuptimi ka kjo të digjë një zonë mbrojtur për të parë sa shpejt përhapet zjarri? E provua me plerat në Vlorë dhe zjarri na doli jashtë kontrollit. Pra më në fund e pranuat që diçka mund të dalë jashtë kontrollit. Dhe arsyeja që zjarri doli jashtë kontrollit është më në fund pak sinqeritet, Lali. Më në fund e mori guximin të thot dikush të vërtetën. Është. Më shiko kërë. Faj, pëse zjarë do lesh, trollit është i opozitës. Po ikë tani se kemi 12 vjetë, në pushtet vazhdojnë i thoni e ka fajnë opozita. Po ju, a keni ndo një faj, jo, po jo? Ka një VKM që nuk naj... Ka VKM? E kuptuam, ju keni një VKM që s'keni faj. Ju lutem, mbyllë lidhjen, mbyllë faj. Se dhe ne kemi një VKM që e mbyllim lidhjen kur të duam, por i bëjmë thirrje të gjitha atyre që po na ndjekin, të na marrin her pas here në Skype në emision, sepse nuk e kemi fare problem të përgjigjemi. Po, kemi edhe ne VKM. Me VKM-rat tona, po se kemi problem.